Qeveria e Kosovës me rekomandim të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik mbylli të gjitha institucionet kulturore, edukative e sportive, e në mesin e tyre edhe të gjitha bibliotekat në vend. Kjo bë për të evituar grumbullimet masive në ambientet të mbyllura apo të hapura në parandalim të përhapjes së COVID-19, por për shumë studente nxënës ky vendim tashmë duhet ndryshuar. Sipas tyre, është e papranueshme që në një ambient me distancë fizike, pa kontakte të drejtë për drejta dhe me maska, t'ju mohohet qëndrimi në bibliotekë, kurse në anën tjetër të lejohet hapja e lokaleve të gastronomisë, të cilat sipas tyre nuk po respektojnë masat anti-Covid. Për një hapje të bibliotekave në vend është edhe drejtoresha e Drejtorisë së Kulturës, Rinisë e Sporteve në Gjilan, Deniza Limani, për çka po presin vendimin e qeverisë, gjersa përgatitjet për një rihapje të bibliotekës kanë filluar. Të them drejtën, për bibliotekën është pak shqetësuese ndoshta që nuk po lejohet hapja e saj, mirë po kjo është një vendim i cili pritet mirët nga qeveria, jo nga ne. Mirë po për kundrazi, pavarësisht asaj, ne me stafin e bibliotekës jemi duke i bërë përgatitjet për studentët, në mënyrë që në momentin që lejohet hapja e bibliotekës, ne t'jemi të gatshëm për studentët edhe të fillojmë njëherë me hapjen e salave për me ju mundësu studentëve me lezu, sepse e dim që tash është edhe afati provimeve dhe gjona tjera, të cilat ndoshta do të ishte shumë më mirë që studentët të vinë si që mësu gjithmonë të mësojnë këto. Si pas drejtoreshës së DKRS-s në Gjilan, po punohet në regulimin e distancës fizike, duke krijuar kështu hapësira të qeta për lezim dhe studim. Sigurisht distanca në një dhe pastaj disa hapësira cilat më herë ndoshta i kanë zonë hapsirat pa nevoj, edhe janë liru tani më 4 sala vetëm për student, edhe një sal e kemi lonë komplet librat e huazimit, do t'jenë me një sal, do me thonë administrata tani më nuk do t'i pengoj lexuesit apo studentet. Kësa herë është mendu që kati i dytë, do me thonë t'jetë administrat edhe librat komplet huazimit edhe ato tjerat, edhe 4 kate tjera do t'jenë vetëm për studentet ku do t'kenë qëtësin maksimale. Po do të mundohemi që edhe kushtet tjera t'ja vë realizohen. Objekti i bibliotekës Fan Noli në Gjilan ofron për lexues mbi 80.000 tituj librash, revista e gazeta në gjuhën shqipe, angleze, turke, gjermane, serbe dhe të tjera. Kjo bibliotekë ka kapacitet të mjaftueshëm për lexues, salla të mëdha leximi me hapësirë mbi 3000 metra katror, me të gjitha pjesët përcjellse dhe si projekt u financua nga Komisioni Evropian. Brenda kësaj biblioteke tashmë është vendosur edhe administrata komunale e Drejtorisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit.